Digniteti shqiptarëve i Shqipërisë, pse shkelet digniteti flamurit kombëtar, pse shkelet digniteti gazetarëve, i mjekëve, i juristëve, i ekonomistëve, është çështja më e lehtë për të dhe sot ka bërë të njëjtën sjellje si gjithmonë, nuk ka gjë të re në këtë histori. Na është bashkuar në Skype edhe deputeti i Partisë Demokratike, zoti Dritan Shehu, ish ministër jashtëm. Zoti Shehu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje të gjithë juve panelin nderuar që jeni aty. Zoti Shehu, pse kjo qasje e Athinës ndaj trupës mediatike? Shiko, duket sikur edhe përpara se të hyjë, do të them disa gjëra në këtë lidhje Skype, se është vështirë të komunikosh në Skype kur jeni në studio, gjithë njerëz të nderuar, kështu që unë do të them çka për të thënë, dhe pastaj do të largohem se kam edhe impenjime të tjera realisht. Po, por do të përgjigjeni edhe pyetjes sonë, ti ta bëjmë në bazë fillim. Po, jo, do përgjigjem, por nuk do të vazhdoj në formë debati, do të them çka për të thënë, pastaj se duke qenë në Skype kam vështirë të komunikoj. Okej. Unë nuk e di realisht çka ka ndodhur mosi, këtë do ta them qartësisht. Por se që unë e konsideroj gjithmonë pa logjikshme të gabuar pengesën e punës gazetarëve, për çdo arsye që qoftë në botë. Gazetarët janë të lirë të shkojnë kudo, kanë kartat, mjafton karta e gazetarit dhe i hap të gjitha dyert dhe të gjitha kufit e botës. Kjo është e drejta e informimit dhe kjo është e drejta universale, mendoj, e gazetarit, i cili ka për detyrë pikërisht këtë gjë. Të shkoj kudo, të shkoj dhe atje ku është rrezik dhe aty nuk është rrezik, po dhe atje ku është e vështirë dhe të sjellë lajmin për të informuar opinionin publik. Kjo është detyrë e shenjtë që realisht nuk mund të pengohet as nga element burokratik, as nga element të mungesës e një letrës dhe as gjë tjetër. Pra, është një problem që unë mendoj që gazetari duhet të ketë gjithmonë dyert e hapura. Kjo është një parim universal që unë kam në lidhje me media, në lidhje me gazetarët shumë të nderuar në funksionet e tyre. Në lidhje me marrëdhënien me Greqinë, unë do të them këtë gjë, meqense unë kam qenë ministri i jashtëm, më intereson politika e jashtme, unë do të them këtë gjë, Greqia është një vend partner strategjik për ne. Është një partner shumë i rëndësishëm për ne. Është një vend i cili na ka mbështetur fort që në momentet e para të demokracisë në gjithë proceset e zhvillimit të Shqipërisë, integrimit të Shqipërisë, dhe asnjëherë nuk është i kundër vend, përkundër ka qenë një shtytje e rëndësishme në procesin e integrimit të Bashkimit Evropian, antarësimit në NATO, heqjes së vizave për Shqipërinë dhe ka kryer mjaft mirë rolin e saj si një vend partner shumë i afërt me Shqipërinë. Fatkeqësisht unë shoh se në vitet e fundit, në mënyrë krejt aventureske, në mënyrë krejt absurde, në mënyrë jo, por ama të para përgatitur dhe me qëllime të qarta, Rama filloi të dëmtojë dhe të shkatërrojë marrëdhëniet tona mjaft të mira me Greqinë, të cilat mbështeteshin në traktatin e miqësisë të vitit 96, i cili ishte traktati që zgjidhte në parim të gjitha problemet me Greqinë dhe që padyshim kishte nevojë më tej të shoqërohej. Megjithatë problematikat kanë ekzistuar gjithmonë, zoti Shehu. Shiko, unë do them vetëm këtë gjë, që padyshim që problematikat kanë ekzistuar dhe do ekzistojnë përsëri, sepse në çdo vend problematikat i kanë me vendet fqin, po dhe zhvillime e kanë nga vendet fqin. Ne nuk mund kemi problematika as me Argentinën dhe as me Kilin. Po dhe as interesa dhe as zhvillim nuk kemi as nga Argentina, as nga Kilin. Dhe Greqia është një vend afërnesh, është një vend fqin, është një vend antari NATO-s, antari Bashkimit Evropian, shumë i rëndësishëm, me që pa dyshim ka dhe probleme historike, mund të ketë probleme reale, po pse midis Francës dhe Italisë që janë anëtarë të Bashkimit Evropian nuk ka probleme? Ka probleme për tregtin, për transportet, për konkurrencat. Pra probleme ka. Dhe problemet pa dyshim janë në fqinjen, por ama ne mund mendoj që për Shqipërinë është një element shumë i rëndësishëm që kemi dy vende fqinje, anëtarë të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Italinë, një partner strategjik shumë i veçantë për ne, dhe Greqinë, një vend i shumë i rëndësishëm dhe ai partner strategjik për ne, që të dyja bashkë na kanë mbështetur fort në rrugën e proceseve tona demokratike dhe të integrimit evropian. Por ama, problemi i Ramës është se ai në mënyrë të qëllimshme, të piketuar, të paracaktuar, ndoshta edhe të shtyrë nga të tjerë, kërkoi të shkatërrojë marrëdhënien me Greqinë. Dhe ky është problemi në mënyrë artificiale, pa pas probleme, pa pas çështje. Hapi çështje pa qenë, duke lënë edhe në hares, duke bërë të kalojnë dha fatet, ja një sekond, edhe të traktatit të miqësisë të vitit 96, i cili brenda vitit të kaluar duhet të rinovohej nga qeveria shqiptare, sepse është një traktat krucial